Reziku për luftë mes Kosovës dhe Serbisë është më i lartë se kur. Serbia ka dislokuar ushtrinë në kufirin me Kosovën edhe pas ultimatumave të SBA-ve pas bulimit të së vërtetës të sulmit në Banjsk. Beogradi nuk dëgjon. Kryeministri Albin Kurti deklaroi sot se plani i 24 shtatorit ishte nisja e luftës së re mes dy vendeve. Kryeministri i Kosovës thotë se për këtë të fundit asgjë nuk do të jetë më njësoj që pas asaj dite. Kurti thotë se për shkak të zotimit të një anshëm të Hashim Thaçit ndaj NATO-s, kufiri në veri të vendit ka vakum që duhet mbushet ndaj po bashkëpunojnë për këtë me aleatët. Albin Kurti i kërkon vendeve mike të Kosovës të shpallin terroriste dy organizata serbe, Mbrojtja Civile dhe Brigada e Veriut. Ndërkohë sot një zëri BE dhe SBA-ti dërgojnë ultimatum urgjent Beogradit të tërheqë ushtrinë nga kufiri me Kosovën, sepse kjo është shumë e rrezikshme. Pasi doli zbuluar me atë që ndodhi në Banjsk, Serbia duket se nuk ka më çfarë të humbase, po luan luftrash, por këtë herë duket jo edhe aq vetëm për presion. Nga SBA-t po vijnë thirrje çdo orë për shqetësimin alarmant me dislokimin e forcave serbe në kufi me Kosovën. Ndërkohë të njëjtën thirrje urgjente bëri sot edhe Josep Borrell nga Brukseli. SBA-t zotohen se do ta zbulojnë se kush e sponsorizoi sulmin e 24 shtatorit në veri të Kosovës. Ndërkohë kritika vin nga ekspertë të fushës për ambasadorin amerikan në Beograd, që nuk po i shpërndan alarmet e shtëpisë së bardhë për ushtrinë e Serbisë në kufi me Kosovën. Nga ana tjetër, ish-komandanti i ushtrisë serbe Zdravko Ponos thotë se qëllimi i vendosjes së ushtrisë serbe në kufi me Kosovën ishte pikërisht që sekretari amerikan Blinken të telefononte Vučićin, ndërkohë Rusia vazhdon të jetë pjesë e treshës. Ambasada ruse në Kanada ka bërë një postim provokues në një moment të tillë delikat. Në rrjetin social Twitter, ambasada ruse në Kanada ka ripostuar një mesazh të kreut të NATO-s Jens Stoltenberg, ku krahas postimit shkruan Kosova është Serbi. Edhe pse i kërkoi heshtje si e vetmi andim prej tij, kryeministri Edi Rama vazhdon të përfshihet në atë që po ndodh mes Kosovës dhe Serbisë. Pasi kritikoi reagimet e Prishtinës pas kërkesës së tij në sinkron me Serbinë për marrjen në kontroll të veriut nga KFOR, Rama i kërkon palëve të ulin tensionet. Ai është bashkuar thirrjes së SBA-ve për uljen e tensioneve në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë, duke i bërë thirrje leadershipeve të të dyja vendeve që të veprojnë me përgjegjësi dhe maturi. Edhe pse ndryshe vepron, Rama thotë se Shqipëria është e përkushtuar për sigurinë dhe stabilitetin e Kosovës. Shqipëria i bashkohet thirrjes së qeverisë amerikane për deeskalim të menjëhershëm në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë. I bëj thirrje leadershipit të Kosovës dhe Serbisë që të veprojnë me përgjegjësi dhe maturi. Shqipëria është e përkushtuar për sigurinë dhe stabilitetin e Kosovës, thotë Rama. Edi Rama nuk duhet të ndryhyjë në punët e Kosovës sepse e ka treguar qasjen ndaj Serbisë, por Rama Sali Berisha nuk duhet ta bëj kursesi. Berisha ka reaguar edhe sot mbi atë që po ndodh në Kosovë, por të paktën të ketë aq turp sa të hesht, më pak ta. Njeriu që theu embargon me Miloševićin kursesi nuk duhet flas sot në këtë moment kaq delikat. Mund të harrojnë disa individ për interesa të caktuara, por as Kosova as Shqipëria nuk harron. Kështu që nëse Rama duhet hesht një herë, Berisha duhet ta bëj dy herë. Berisha ka sulmuar sot Ramon për kërkesën e këtij fundit për ndërhyrjen e KFOR-it në veri dhe mbajtjen e konferencës ndërkombëtare. Ai thotë se në vend të mbështetjes së kërkesës për hetim ndërkombëtar të aktit terrorist të 24 shtatorit, Rama vazhdon ndërhyrje në punët e brendshme të Kosovës dhe përsërit kërkesën e padronit të tij dhe Sergej Lavrovit për konferencë ndërkombëtare për Kosovën me qëllimin e vetëm futjen e Rusisë në tryezën e bisedimeve me rezultat përfundimtar ndarjen e Kosovës midis Serbisë dhe Shqipërisë. Ish kryeministri e cilson Vučićin një Milošević i ri dhe një Putin i vogël në rajonin ton. Ndoshta prandaj dhe e njihni kaq mirë ju, zoti Berisha, se është identik si ai miku juaj i larg qoftit. Grupi i Berishës vazhdon të pi ujë akoma me zgjedhjet e 14 majit. Megjithatë, sot është i justifikuar me rastin e raportit final të OSBE Odir. Sekretari për çështjet zgjedhore në PD në Sali Berishës, Ivi Kaso, i bën thirrje SPAK-ut që të hetoj dhe zbardh farsën e 14 majit pas raportit final të OSBE Odirit. Për Berishistët, ky raport është më i ziu i 30 viteve. Partia Demokratike përshëndet raportin final të OSBE Odir për zgjedhjet e 14 majit 2023 dhe e gjen atë një vlerësim serioz real të gjendjes dramatike të zgjedhjeve në Shqipëri, i cili në shumicën e pikave konkluzive përputhej me gjetjet tona të parashtruara edhe në librin e zi të farsës zgjedhore të 14 majit, botuar në shqip dhe anglisht. Për herë të parë pas shumë vitesh, rekomandimi i parë prioritar nuk është reforma e ardhshme zgjedhore që duhet të bëhet, por thirrja e institucioneve për hetimin dhe ndëshkimin e krimeve zgjedhore të këtij procesi, mbasi siç kemi deklaruar në mënyrë të përsëritur në këtë farsë elektorale, krimi u shndrua në votë dhe vota u shndrua në krim. Raporti i fundit i OSBE Odir është më i ziu në 30 vjet. I vetmi që krahasohet me të është raporti i vitit 2001. Edi Rama i ka kthyer zgjedhjet 22 vite pas, kur janë shënuar standardet më të ulta zgjedhore në Shqipëri në pas viteve 90, që nga 2013 në Shqipëri nuk bën më zgjedhjet lira dhe kjo për fajt e Edi Ramës. Kreu i Lëvizjes Shqipëria bëhet Adriatic Lapaj ka zhvilluar ditën e sotme një bashkëbisedim me qytetarët të Pogradecit
Gjatë fjalës së tij ai u bëri thirrje qytetarëve që të bëhen pjesë e kësaj lëvizje, i bindur se ky vend bëhet vërtet. Lapa i u zotua edhe me një premtim publik se ai personalisht pas 15 vitesh do heq dorë nga çdo post publik. Shqipëria bëhet, por duhet vendosmëri. Këtu populli është marr peng. Do të realizojmë këtë mision, për ne është historike. Nuk janë të gjithë njësoj. Ata që kanë marr peng këtë vend dhe ata që janë pengje. 15 vjet heq dorë nga çdo post publik, por vetëm të vinë të firmosin të bëhen pjesë e lëvizjes dhe të kthejmë iniciativën në mision, thotë ai. Lapa i bën me dije se lëvizja Shqipëria bëhet. Do të vazhdoj rrugtimin e bashkëbisedimeve edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, madje edhe jashtë saj. Dakord, ky vend bëhet dhe s'ka diskutim. Po puna është se kush e lë të bëhet. Puna është se njerëzit janë rregjur me vaje me uthull me këtë punë. Dhe di ç'thon lart e poshtë edhe për ju zoti Lapaj, që jeni futur nga peshkaqenët e mbi 3 dekadave. Ecë mbushi mendjen popullit, ju besoj edhe juve tani. Mos i vini faj se kanë vuajtur, janë grabitur e janë mashtruar aq shumë sa as vetes nuk i besojnë më. Më 24 nëntor 2022 u miratua ligji për projektin Alabar me pallate, kulla, qendra tregtare, port jahtesh në Durrës, ndërsa më 8 dhjetor 2022 në parlament, ministresha Belinda Balluku tha se 80% e apartamenteve dhe njësive tregtare të Dubai Durrës janë shitur pa filluar punimet. Kanë kaluar 10 muaj, por Muhamet Alabar, sheiku i punësuar sekser të sheikët e Dubait, nuk po i fillon punimet as për ndërtimin e pallateve e njësive tregtare që ka shitur në ajër. Ndërsa mashtrimi u reklamua në mediat e qeverisë me një agjenci shitjesh me dyndje blerësish, të cilët ishin persona të përdorur për të peshkuar blerës viktimë. E vërteta është që brenda 3 muajve të parë, shtator-nëntor 2022, kur Babloku e Belinda propagandonin Dubajin e Durrësit, Alabar arriti të shes në ajër 630 apartamente dhe 160 njësi tregtare, si dhe peshkoi 35 financues aksioner në hotele, qendra tregtare dhe porti jahteve. Po mbushet një vit nga afati i nisjes së punimeve, por atje nuk ka filluar hapja e asnjë themeli, ndërsa blerësit shumica kanë filluar të krijojnë dyshime se janë viktima të një skeme mashtrimi. Sipas informacionit, disa blerës dhe financues hotelesh janë drejtuar antikrimit ekonomik, ku kanë depozituar mandat pagesat që kanë bërë dorazit e agjencia Alabar dhe kontratat e tyre, duke qenë se Alabar ka 8 muaj që nuk shkel në Shqipëri. Hetuesit e antikrimit i kanë lënë pezull denoncimet e blerësve të pallateve njësive tregtare Fantasma Dubai Durrës me justifikimin mosgjetje personi, duke mos u dhënë asnjë shpresë qytetarëve. Frika është mbasi të njëjtin mashtrim Muhamet Alabar ka bërë edhe në Indiku, zyra qendrore e antikrimit financiar atje po e heton dhe po e kërkon. Mbasi me kompaninë e Mar India LTD ka mashtruar për projektin e shtëpive Palm Garden në qytetin Gurgram në Indi. Një grup nga SPAK-u ka zbarkuar në Befasi në Ministrinë e Financave disa ditë më parë duke sekuestruar dosjen e koncesionit abuziv të markimit të karburanteve të Treshës Sali Berisha, Ridvan Bode dhe Ismail Mulleti, por që tashmë dyshohet se ka përfunduar në duart e kontrabandistit Sinani Drizi, i cili kamuflohet pas turkes Nerve Korkmaz. Siç raporton Prapaskena, koncesioni deri në vitin 2022 kontrollohej nga Mulleti dhe Asaf Halkin. Në shkurt 2022 në regjistrin e përfituesve fundor të kompanisë GFI Albania, largohet shtetasi Ismail Mulleti dhe regjistrohet si përfitues fundor Nerve Korkmaz, e cila ka qenë konsul e nderje Shqipërisë në Izmir të Turqisë. Sipas disa raportimeve mediatike, Nerve Korkmaz është lidhje e Sinani Drizit, një biznesmen po aq kontrovers sa Ismail Mulleti. Sinani Drizi përpos të tirave ka edhe një dosje kontrabande të 3 milion cigareve e mbyllur në mënyrë të dyshimt nga prokuroria e Durrësit. Ismail Mulleti i përfshirë në skandalin Panama Papers është një nga financuesit e shkëlzem Berishës. Para se të merrte koncensionin, Ismail Mulleti ka kaluar përmes dy transfertave bankare 350.000 euro në llogaritë e shkëlzem Berishës. Në 22 qershor 2012 Mulleti ka kaluar 200.000 euro në llogaritë e shkëlzem Berishës, pasi shkëlzeni i kishte gjetur për të blerë ca toka në fshatin Rinia në Durrës. Duket se shërbimi është një kamuflim i një tarife korrupsioni, pasi më vonë babai i shkëlzenit kryeministër Sali Berisha do t'i jepte Mulletit koncensionin 10 vjeçar të markimit të karburanteve. Është një episod klasik korrupsioni dhe përdorimit pushtetit për pasurim familjar nga Sali Berisha, ashtu siç është edhe motivuar shpallja nën grata për korrupsion nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga raporti ka dyshime të forta se shkëlzeni ka qenë pronar faktik i koncensionit të markimit të karburanteve deri në vitin 2022. Freddy Beleri është kthyer si historia me shpirtrat e Maces. Ai ka bërë një tjetër tentativë për liri edhe pse në çdo kërkesë çdo gjykate ka refuzuar. Tani çështja i ka kaluar gjykatës së Durrësit, që duhet të caktojë nëse vendimi i drejtorisë së përgjithshme të burgjeve
për të mos i dhënë leje Belerit është apo jo i drejtë. Lejen për të dalë nga burgu e jep ose e refuzon drejtoria e burgjeve dhe në rastin e refuzimit, i burgosuri ka të drejtë të apelojë në gjykat, çka Beleri e ka bërë tashmë. Beleri nuk ka mundur të marrë detyrën pasi autoritetet gjyqësore nuk i dhanë leje për të kryer betimin. Dy ditë para zgjedhjeve vendore të 14 majit, Beleri u arrestua në akuzën e korrupsionit në zgjedhje me shitblerjen e votës. Një person bashkëpunoi me policinë dhe prokurorinë e Vlorës për të dokumentuar faktin e akuzës e ai u pajis me logistikën e nevojshme. I infiltruari arriti të merrte shumën prej 40.000 lekësh të rinj në këmbim të 8 votave në favor të Belerit. Beleri u shpall fitues nga qelia në zgjedhje, por betimi i tij nuk u kryer asnjëherë për të marrë detyrën. Arrestimi i tij ka nxitur reagimin e Athinës, e cila kërkon me ngulm lirimin e tij, duke deklaruar se arrestimi ka lidhje politike. Tani kështu si shkoi kjo punë, të dorëzohet ose Beleri ose Athina, se drejtësia asgjë ka ndërmend, edhe shuqyr Zotit erdhi kjo ditë, sepse njerëz të tillë që Kosova apo i përgjigjet me plumb, vendi ynë i mjeri kollarist në përzyra shteti. Mjeku i njohur Ilir Ali Mehmeti, drejtues i Departamentit të Shëndetësisë në PD, ka dhënë sot alarmin për gjetjet e kontrollit të lartë të shtetit mbi menaxhimin e pandemisë në vend, duke listuar problematikat e gjetura në raportin e KLSH-s me pasoja fatale për jetët njerëzore. Ali Mehmeti thotë se Ministria e Shëndetësisë e mashtroi me jetë popullin shqiptar. Kapacitetet spitalore rajonale të pamjaftueshme për trajtimin e rasteve me COVID-19, të cilat i kemi denoncuar vazhdimisht dhe janë nën sytë të gjithë shqiptarëve. Funksionimin jo eficient të qendrave shëndetësore të njësive vendore të kujdesit shëndetësor, kapacitetet profesionale të specialistëve të sëmundjeve infektive në kujdesin shëndetësor parësor shumë të kufizuara, fonde financiare të pamjaftueshme, mangësi në stokun e materialeve të mbrojtjes personale, pamjaftueshmërinë në trajnimet e stafit mjekësor, pasigurinë në vendin e punës të mjekëve dhe infermierëve, të cilat i kemi denoncuar vazhdimisht dhe janë në sytë të gjithë shqiptarëve e të tjerë. Ali Mehmeti ka edhe një mesazh për qytetarët. Jeta dhe shëndeti janë tonat, të gjithëve ne, dhe ne nuk mund pranojmë apo lejojmë të luhet me to me prioritetin e vetëm të propagandës së pak zyrtarëve të lartë të politikave shëndetësore. A ju themi për herë që është shqyrë që kemi Joridën që thot ndonjë fjalë për hallet e xhepit të këtij populli? Jorida nuk na zgjënjeu as këtë herë, reagoi për pensionet, do thoni ju me vones, po më mirë vonë se kurrë. Të tjerët nuk u ndjen hiç. Duke filluar nga data 1 tetor, hyn në fuqi indeksimi i pensioneve në masën 8.6%. Për ta thënë më qartë, pensionet do rriten 13.000 lekë të vjetra në muaj. Tabaku thot se rritja e pensioneve me 50 lekë në ditë nuk do u vlej as pak të moshuarve, pasi çmimet po rriten gjithnjëherë më shumë. Kjo rritje sipas Tabakut nuk do ndihet as pak te pensionistët, si ata do vazhdojnë po aq të varfër sa një vit më parë. Fatkeqësisht, pensionistët janë shtresa më e varfër e shoqërisë. Pensionistët sot rritjen e çmimeve të disa produkteve e kanë ndier më shumë se sa të tjerët. E kanë ndier sepse pensionet e tyre janë sa 40% e mesatare së pensioneve në Bashkimin Evropian. Kjo që po bën qeveria nuk quhet as rritje pensionesh, as indeksim. 50 lekë në ditë një pensionisti nuk do t'i dalë për asgjë me çmimet që rriten për ditë dhe me situatën ekonomike. Ata do jenë po aq të varfër nesër, po aq sa kanë qenë sot, po aq sa kanë qenë gjatë vitit të fundit, thot Tabaku. Ndonë se qeveria synonte të punësonte mbi 9.000 individë nga kategoria e personave me aftësitë kufizuar, të dhënat zyrtare nga Agjencia Kombëtare për Punësim dhe Aftësi tregojnë se në 2 vitet e fundit u punësuan vetëm 50 vet. Sipas AKP-s, gjatë vitit 2021 u punësuan vetëm 32 persona me aftësi të kufizuara, ndërsa në vitin 2022 u punësuan dhe 18 të tjerë. Dështimi i Fondit të Punësimit Social u denoncua publikisht edhe nga shoqatat e bizneseve. Shoqata Pro Export Albania përmes një letre drejtuar Ministrisë së Financave shpreh shqetësimin se mekanizmi është ndëruar në një taks të rënd për biznesin duke rritur kostot e ndërmarrjeve në sektorin e manufakturës së veshjeve me 8%. Përmes një ligji të miratuar në vitin 2019, qeveria detyron të gjitha bizneset që në 25 punonjësit e parë punsojnë një individ nga kategoria e personave me aftësi të kufizuara, përfshirë personat që nuk dëgjojnë dhe invalidët e punës, të vlerësuar pjesërisht të aftë për punë nga komisionet përkatëse. Për tej kësaj, për çdo 50 punonjës pas numrit 25 të punonjësve punsohet një tjetër individ shtesë nga kjo kategori. Për shembull, bizneset me 75 punonjës kanë detyrim të punësojnë 2 individ nga kategoria e personave me aftësi të kufizuara, përfshirë personat që nuk dëgjojnë dhe invalidët e punës, të vlerësuar pjesërisht të aftë për punë nga komisionet përkatëse. Ato me 125 punonjës detyrohen të punësojnë 3 individ me aftësi të kufizuara e kështu me radhë. Bizneset të cilat nuk arrin të punësojnë një individ me aftësi të kufizuara detyrohen të derdhin një kontribut për llogaritë fondit social të punësimit në masën e 100% të pagës minimale në shkallë vendi për çdo muaj për çdo person që ato duhet kishin punësuar sipas ligjit. Në një analizë, Kapitali thotë se pamundësia për të gjetur punonjës në një grup ka detyruar shumë biznese që të paguajnë kosto të mëdha në shtet. Shoqata Pro Export thotë se vetë qeveria ka punësuar gjithsej vetëm 100 persona nga kjo kategori, ndërkohë që bizneset po detyrohen të paguajnë kosto të papërballueshme.
Partia Demokratike denoncon numrin 2 të Ministrisë së Arsimit. Sipas Elis Blu, Albana Tole ka marrë një tender prej 100 milion lekësh për kompaninë e saj private dhe madje pa gar fare. Partia Demokratike thot se Tole do duhej që para marrjes së detyrës së zëvendës ministres ose të ishte vetpërjashtuar nga shoqëria tregtare ose të refuzonte detyrën shtetërore. PD kërkon që Tole t'jap dorëheqjen dhe të kthejë menjëherë paratë grabitura. E po tani ne e kemi thënë Ester Thën, që Ogerta Labatërdi në shëndetësi se nuk ishte më mundësi ta vazhdonte se spaku përmbyt nga dosjet dhe e kaloi në arsim që të filloj vjedhjet nga para e derisa të përmbytet prap spak ka goxha kohë. Prej 4 ditësh zjarri në Pishporo të Fierit vjen të jetë i ndezur dhe i përmasave të mëdha. Deri tani janë ndjekur rreth 500 hektar pyll me pisha në zonën e mbrojtur. Kreu i emergjencave civile Aki Çako thotë se ndryrja nga ajri nuk është e mundur, pasi helikopteri i forcave të armatosura ka defekt teknik dhe po riparohet. Mësohet se zjarfiksit janë tërhequr në pamundësi operimi për shkak të erës së fortë që favorizon përhapjen me shpejtësi të flakëve. Sipas prefektit të qarkut Fier Lefter Shehaj, disa forca të ushtrisë dhe zjarfikës janë vendosur afër fshatit për të pasur në kontroll banesat dhe arat me të mbjella. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Greqi. Një 50-vjeçare shqiptare ka humbur jetën në një aksident fatal në punë. Ana punonte në një dyqan mishi ku kryente punë pastrimi me makineritë që prisnin mishin. Në momentin e pastrimit makineria i ka kapur flokët dhe e ka tërhequr më pas duke e coptuar aq sa ka humbur jetën. Mësohet se tragjedia ka ndodhur përballë vajzës së viktimës, e cila ka nisur të bërtas. Nën e bij kanë punuar së bashku duke pastruar dyqane. Pas tragjedisë në pranga ka përfunduar pronari i dyqanit të mishit në Greqi. Viktima jetonte në Mesolongji me dy fëmijë saj, vajzën dhe djalin 10-vjeçar dhe ishte zhvendosur aty para 2 vitesh, pasi ishte larguar nga Shqipëria pas ndarjes me bashkëshortin. Edhe pse duket sikur vëmendja është vendosur, lufta në Ukrainë vazhdon e Rusia po ashtu sulmet e përditshme. Rusia ka bombarduar 9 komunitete përgjatë kufirit të Sumi Oblast. Bombardimet shkaktuan mbi 100 shpërthime. Autoritetet ukrainase thonë se ushtria ruse sulmoi me zjarr artilerie, mortaja, tanke, mina dhe topa, por fatmirësisht nuk raportohet për viktima. Sumi Oblast ndodhet në kufirin verilindor të Ukrainës me Rusinë. Ai ka qenë objektiv i bombardimeve të përditshme nga përtej kufirit që kur pjesë të rajonit u shliruan nga trupat ruse në fillim të prillit 2022. Për lajmet e fundit nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, rajoni, Europa dhe bota, kudo ku jetojnë shqiptar, rruga juaj e informimit tani bëhet më e thjeshtë dhe e shpejtë përmes teknologjisë së fundit. Platforma jon mediatike vjen tani përmes aplikacionit Pamfleti. Shkarko aplikacionin Pamfleti në App Store për pajisjet iPhone dhe në Google Play për Android dhe ti do të bëhesh njeriu më informuar i momentit. Pamfleti. Media juaj.